Mr. Faja parë e projektit Kryanal Fuksit, tashmë ka filluar, është përmësuar. Janë dy faza në një vlerë totale 3 milion euro. Faza e parë përmban në ndërtimin e urgjencës, rehabilitimin e godinës ish urgjencës që do të kthehet në maternitetin e qytetit, dhe gjithashtu sallat e reja të kirurgjisë do të jenë 3 salla me të gjithë pajisjet përkatë. Dhe faza e parë 1.5 milion euro tashmë është në përfundim e sipër. Kemi strukturën e urgjencës, e cila ka marrë formë bashkë me gjithë triazhin. Kjo do të jetë pamja ku mbaroi projekti. Pra, këtu është urgjenca, do të ketë dy tunele që lidhet në fazën me spitalin ekzistues, ku ai në fazën e dytë rehabilitohet. Pra, ka dy tunele ku lidhet me maternitetin dhe më pas edhe me shërbimet e tjera të spitalit. Këtu këtu kemi triazhin e urgjencës së bashku me bokset e infermierisë, edhe me dhomat e urgjencës. Praktikisht organizimi është 6/3 të triazhimit, dhomë vëzhgimi, dhomat e mjekut, ndërkohë kemi dhe një boks për pediatrin, për të kujdesur pra për fëmijët. Ndërkohë që gjithë struktura dhimbse që janë lavanderia, kuzhina, janë në katin poshtë, ku kemi të gjithë shërbimet të organizuara pra dhe duke i hequr nga strukturat ekzistuese të spitalit dhe duke i centralizuar në ambientet poshtëgjendëse. Futemi thjesht për lehtësi për të parë sallat, të cilat janë punime sipër, është vendosur tashmë sistemi i ventilimit të sallave. Kjo është godina e vjetër, e cila edhe kjo rehabilitohet pra në fazën e dytë. Është investuar që në 1927 ose diçka më vonë pas kanë bërë disa rehabilitime shumë pjesore. Sistemi mbrojtjes ndërkohë të gjithë sistemet e tjera do të vinë të reja. Praktikisht ky është njëri prej tuneleve që do të lidhë godinën e re me spitalin dhe tjetri do të jetë në krahun e majtës. Sallat janë të pajisura me gjithë sistemet e aerimit, ventilimit, janë ambientet përgatitore. Praktikisht kemi tre salla kryesore, njëra do të vlej edhe organizimit pra për maternitetin, ku do të ketë shtrimet postoperatore, shtrimet përpara bërjes. Dhe po një të dhjë në kërë në njësë, besoj që të ndani mund se na e kemi lënë porosi për rehabilituar. Është ish distrofiku, të është më shkyrë në ambjente të administratës edhe farmacis të sëllat. Të janë gjithë strukturat e vëmë atë. Ndimë të sallat dhe sallat janë në anën tjetër. Ku janë tre sallë operacioni, praktikisht do të jenë të gjitha të veshura me strukturën përkatë të dhe duhet për të siguruar të gjithë ambientin antibakterial të sallave, ndërkohë që kemi bërë gati edhe hapin e procedurës për të realizuar edhe mobilimin e tyre për para fillimit pra të fazës së dytë, duke bërë kështu edhe të mundur të lidhim në fazën e dytë, pasi të duhet që të skostohen disa sallat e operacionit në këtë godinë të re. Puna nuk ka ndalur, edhe në këto momente ku ka patur jemi marrë me gjithë menaxhimin e epidemisë, ku si është lindur qytetet që në shprekur pak nga COVID-19, praktikisht rezultojnë të shëruar edhe 5 rastet të cilët se fundmi ishin identifikuar pra me COVID-19, rastet të importuar edhe persona që kishin infektuar edhe disa punonjës të publikës.
të shohim që pas që këtë javë ose javën tjetër të kalojmë në kursin e zonës tjetër, ndërkohë që trasia e madhe do të kapë rreth një rast edhe një ta kalojmë në kursin. Atërkada e parë përfundon si pas kontratës në aprilë të vitit tjetër, por do të përfundojë më herë. A fa i kur mbaron kjo? Shef, unë e kam bëjtë të bëjtë të tjetë, po kjo se zilë të bëjtë e këtë pajisive, unë dhej në shtatorë i bëjtë pjesën që kam pjesën të tjetë. Kur e këtë zilë në e këtë pajisive? Pajisit i kemi zilë. E ti po kur mbaron, kur i... Neve, fondin limite kemi burgatë, bësh në specifikimet, hapim procedurën, bështojmë në qofë se në e të më zgëzjoki, brënda 3 muajsh në rezidin pajisit. Në regu, do më dhe... Unë pasë në kompeja. Në brënda vidit të jenë rrugë. Po, pa tjetë. Administrevë dhe të ndaruë. Në shodat, në shumë zgëzjë. Në shumë shumë vuë. Administrata është ndarë në dy pjesë, pra gjithë godina është ndarë në dy pjesë. Faktë administrata dhe pjesa të tej që është farmacia, që edhe të jonë në moshë në të të në dy. Që ishte të jonë? Ata e të... Dhe në raportën e?